Unë jam prej Drenicës, e Florenti është i Prishtinës, edhe kena do fjalë që s'mujna me kuptu njëri tjetrin, po sot të bojna vesh me fjalët e Drenicës. Unë s'moj me kuptu këto, se kem kupton mu për. Atëherë, fjala e parë është, a din çka është fllanik? Fllanik? Ah, a di që kam trunin sa momente? Zzz. Jo, se di qa është. Të pite, Qysh? Pite. Qysh more, fllanik është ajo shpojzi, ku i lëna senet? Po, shzot. Po, vallën. Ushqimore? Po, Që është? Ushqim. Jo, infuzion. Po, shzot. Ushqimore i thena thënë. Po. E, me zhivot? Po, me bo qef. Okej, okay, sa mirë. Duvar? Ke rrjeta, gelindera, që i thojnë. Po, okej, duvar. Nevojtore? Okej, mirë. Kasavet? Po, breng. Okej, pas kam të mirë. Parci? Porcion. Që porcion? Parci. Parci një porcion. Jo, mëre, aja që marrë në gjellë është parcia. Aponga? Kom dhe mia. Qëropat a që janë ata. Jo, ty në herë plesi kam vesh do fara aponga. S'po din me lezu? Kupatil? Pss. Apet. Okej, po ti mi Double pss. Përdor. Codil? Codil? Codil, bre. Une codil. Jo, codil është aja që i kullan për me marrë djothin. Kofe? Kofe. Qysh kofe? Kofe. Qa është kofja? Për çka ka shërbit kofja? Bunore. Ah, okej. A i gore po bëna? Pse qysh i thojnë ana Prishtina? Po shku 8 vet? O pëqin. O pëqina. Sto prej te e kom su. Edhe qervish? Ja. Qervish? Është një Gjell. ushqim. Gjell. Sarajli? Baklava. Qysh? Baklava se thona Sarajli. Divan Hane? Ja, se di. Që me student Divan Hanën? Salone. Jo, koridore. Po s'ja fët. E Ogjak? O gjak. Ogjak i shpis. E qysh i thojnë ana o gjakut? Ogjak! Tuf, tuf. Ok, që Ketë kanë pidija. videot. Sa- Që kanë fjallët? So ja kom qellu? 80%. Jo, 60 nështë.